nga burgu. Pra, zoti Saliani ka kërkuar lirim me kusht dhe është pranuar nga gjykata e Fierit. Ndërkohë duhet të theksuar gjithashtu se zoti Saliani e ka cilësuar procesin ndaj tij si një Doli avokati Osman. Ledio Braho. Zoti Braho, i lutem, Ledio Braho, po vetëm një moment sa të afrohet dhe zoti Braho. Atëre, zoti Braho, ne kemi raportuar, na konfirmoni, gjykata e Fierit e ka pranuar. Po, gjykata e Fierit pas rekomandimeve pozitive të IVP-s Fierit, të shërbimit provës, po ashtu dhe qëndrimit pozitiv të prokurorit lidhje me kërkesën e depozituar nga zoti Saliani, vendosi pranimin e kërkesës dhe lirimin e tij para kohë me kusht. Faleminderit shumë. Atëre, zoti Saliani, i cili sapo ka dalë nga Atëre, zoti Saliani, një koment parë. Një koment parë, zoti Saliani. Do jem konferencë në orën 5 në PD.